përshëndetje të gjithëve. Unë jam Xherino, kemi ardhur në episodin e radhës në vlog thuri 1 dhe këtu jemi në Shkodër Çuna. Ja ku jemi dhe me youtuberat e tjerë. Knoer Frizuta dhe King Anis TV, edhe këtu do t'rregojmë sa bukur që është. Shikoni Çuna. Shikoni edhe detin këtu, det. Janë dhe peshit, jemi këtu. Jemi në një anije shumë të bukur në Shkodër, te vahu i Dejës. Tani sa do vlejmë pizzat e do hamë në disa gjera, që ja. Kemi dhe një youtuber tjetër që përna vjenë, sa me shetë. Kur që tiko piko? Jara, tiko. Ja, ku jemi Çuna. Do presim një shokon tonë edhe do fillojmë të hamë qëpa do vlejmë era. Okej, Çuna, kjo ishte vlogu parë dhe... Nuk parot! Po se marot! Që më do të lupi pjo! Okej! Do të vazhdojmë dhe njerë, po tani do të li pauze se kemi një atësa pun të vogla dhe shihemi pak më vonë. Okej, Çuna, u rikëtujem për sëri, edhe jemi për sëri këtu. Kemi, do ju shpikojmë t'i qka. Vri, erdhe në ta dytë soke të ndihë, këtonë në të Emanuelin. Dhe, neve nuk do hanë me ta Johania, se nuk në lejohen atje dhe do hanë në një vend tjetër. Gjesi, shihemi një vlogun, edhe bëni e sa më shumë lajke. Sa më shumë like. Po njerë që shë vitë. Okej, që në edhe për sëri jemi këtu brenda në lokal. Lese. Okej. Ja, po tani. Lese, lese. Lese, lese. Pra, Dema. Po presim sa të vi pizza. Dhe do të fillojmë me për sëri vlogën. Tani, vetëm sa po presim. Do, gjesi video në sa të ashtu pizza. Ja, ku gjesi video, dalun video, në që thimë. Lozi me qikë frajnë, shak? Frajnë, sa të kale koha. Sa të kale koha. Okej, Çuna, shihemi qikë më vonë. Sa të marim pizza. Okej, Çuna, ta një përshikoj menun. Dale, pizza. Okej, Çuna, këtu është dhe menuja, shfletoqik. Shëtoj që kësh do në barbuni. Ne porositëm. Yeah. Tale shëtoj që ka shumë gjartë të shtrejnëta, 20-20. Ok, ku jenë pizza të shumë? Ne moran pizza. Ja, Çuna, pizza së dhe në përshut. Që fëse shikoni. Mund shofi që shkruhet, po për ta parë me foto. Nuk e di. Ok, Çuna, ja ku është? Se u lëfi grob. Ja, ku i kamë në telefonat për foto. Në shumë gjera tjera. Ky që e donë një barboni. Shumë asë sa në kufje. Sigur është një vërteta jo. Okej, Çuna, tërgut i këta. Okej, Çuna, ja ku jesh dhe gjala e vdekur që është kjo. Brejtë të fjasë këna. Ja ku pashë. Kemi aksesor, telefona. Ky lokale është një shpel me tavlina. Si shpel e kohë se vjetër. Êshtë një super shpel e cilë është këtër lokal, Çuna. Mund të shini? Ti po, voli doni, shoni dhe barboni, voli doni. Êshtë edhe i breshk e balsamosu në dritare, po nuk e kemi tërguar. Jo, ajo, ajo është një, nuk e di si frasin u li. Nuselale, po. E, nuselale, ajo është një nuselale. Mua më tremi shumë fara, jo. Në ditja për zotin, këmë e pashtet. I poti. Po, trema shumë. Jore, kënë në shpele gjetë. Në Eli që lo zagari, jo, gjeni me në atje, a gari, jo. Oke, Çuna, oke, Çuna, tani do përsi sa të vi pizza dhe shimi qik mojë. Oke, Çuna, këtu do të regojmë edhe ST Games që ka vizatuar, ka kryuar në Minecraft, moto. Ja, ku është, Çuna? Bidu të tërgoj një foto me të qartë. Okej, Çuna, të shikojmë njërë Kirby nivel 35 boss, si do jetë? Êshtë Thanosi, o nuk? Thanosi, përdi me Kirby nëre. Ti nëmër një, okej, Çuna, dhe Arti nëmër dy. Qoqi, së të tani, qoqi. Moto që unë lodha në 20 minuta. Kirby? Kjo është gjemë me... Asë njësë mund do të vetëm unë a reverse card. Kirby, Thanos. Okej, Çuna. Tani nuk... Tani se vura një këmë, ndalë pak. Tani do prisim sa dhjë pizza. Okej, Çuna, më në fundë dhe pizza. Në kapë qikë mu këtu tjere, lege. Vazhdojme, Çuna, vazhdojme... Zdi po prisim. Me të hangë, se unë vdikja për të hangë, vazhdojme. Afroj në meso, Gjeku, peku. Afroj në mes. Shumë e mire, Çuna. Sënë zirë.
O çuna, unë e di që juve ta... O çuna, unë e di që juve ta një, por ju vete goja lëngë, po sa ti bërë një, po hapë për vete. Tre u! Shef për vete, a mi si vjen goja lëngë edhe po për tjertë. O të kifësha ju. Por për letrë nuk e s'ju ta? I ta anëgji. Ma për të lojer. Ma majnë që kisha një qera e ongi lidar. Po shove dhe video për naqë. Ta shi të shuja. Live. Sa shpejt e maroj kjera, si ma vëzidu. Ok, quna, kjo ishte dhe vlogu. Dhe më sëroni të bërë një like dhe subscribe në Kinga të bërë një në SD Games dhe Kinga Nis TV. Ure, më bërë subscribe dhe mua, jo, dale. Këse të video. Shihemi.